Tort të këti kush përmendan dhe vetë vendosjes? Nuk ka... Si bën Roma, fuqisit dëm e mendon edhe ti? Adi, i ban dama si ban. Se nuk i ban dam kur të ndrojmë, kur të ndrojmë pozitat. Ai ban favor, nuk e di, a me ndonë, se nuk i ban dam, më fal, edhe me... Në sigur që e mendonë, se... Edhe me mendu se ti për i noti me ndoj kunder. Po për që ato, vetëm më përqenë që e si ka sincert, radikalisht e sincert. E dash. Se është Roma i që mas pari i ka jetësu ato masat e bashkimit e Evropian dhe i Kosovës të e anullu mbledhin e qeverive. Është Roma... Ai i cili ka folë me ajtë zelë për këtë Balkanin e hapur, kur gjithë thoshim që problemi është politikë, së është ekonomikë, se ekonomia dhe ashtë të zhvillohet edhe produktet qarkullojnë edhe këndela ndë e kufirit. Deri tash, për shihet që me këtë fjalimin e fundit është Roma që është i bëshërbime dhe kryeministrit grek. Dhe nuk është kjo diçka një praktikë, unë s'pa akuzoj, së është një praktikë që i ka shpik Roma. Kjo ka ndodhë në politikë shpesh herë. Për me jashtu edhe dërgimin e një drafti të statutit asociacionit komunave me shumit serbe. Po ja ka, sepse dur mas pari avokaj për pjani. Jo, jo, që mas na i tha, e kom dërgu vet një draft. E kom dërgu vet edhe... Kështu që po e di po entën, nuk je kam thua s'gjët rejtë. Po adiko është një kërëzija, si kur thështë e Roma, këtu edhe në studi, si kanë qenë të pak të numër, ata që thëshën që Roma, së shumë për kujdesë, të është të në izolu Albin Kurti, duhet me dëgju Romën të ashtë njëtit, për qatë draft status, thonë kjo është autonomi, kjo zbën. Dhe thot ka këtu paradokse nga ma të ndryshmet, po janë tema tjera. Mi kufive se asociacione. Pak të ne dhe kemi tha. Edhe menoj që qëse rrugë jemi të shku, në fakt Albin Kurti po këthejt e ideja e Hashim Thaçit, po veç tash po e... Veç për e notit Hashim Svetranon. Po presëm ka komjanis. Albini është ka këthejt e ideja Hashim Thaçit. Nuk ka qore, s'ko absolut zidje, si kur një anja që bojnë matematik 2. Ja kene më këthy të ndrimi kufive, ja kime boza ednicën që kome të shku krejt